Banorët e pallatit me numër 8 në qytetin e Durrësit, pas shumë protestave në lidhje me fatin e pallatit të tyre të dëmtuar nga tërmeti, i janë drejtuar së fundmi me një letër trupit diplomatik të akredituar në vendin tonë. Adrianet ka mundur të siguroj letrën që një përfaqësi e banorëve të pallatit i ka dërguar ambasadave kryesore që ndodhen në Shqipëri. Në këtë letër, siç dhe mund të shihet, nga pjesë të saj, banorët kanë prezantuar problemin e tyre. Ata shkruan se ende pas 8 muajsh nga tërmeti, ende nuk dihet fati i apartamenteve të tyre, të lodhur me ekspertiza, letra pa fund, pasi çështja e këtij pallati ka mbritur deri në prokurori, banorët kërkojnë zgjidhje. Ky që puna bëhet është një terrorizëm modern, thonë banorët të të tjera në letrën e dërguar ambasadës angleze, asaj gjermane e të tjera. Banorët shprehen se ndihen në presion, pasi me gjithë problemet që ka pallati i çeduar, ata nuk kanë qartësi se çfarë do të bëhet me të. Ata shprehen se po u bëhet presion që të rikthehen dhe të jetojnë në apartamente, por kjo sipas tyre është si të luash me jetën. Për 8 muajsh banorët e këtij pallati kanë ngritur zërin për frikën që ndjejnë nëse do të merret parasysh fakti që pallati mund të jetë i banueshëm, duke denoncuar dhe shantazhet që po u bëhen.